Përshëndetje miq të Top Channel, situata dinamike me zhvillimet politike ka shkëputur në fakt vëmendjen nga një tjetër aspekt, sikurse është situata e kriminalitetit në vend. Në raportimet periodike të Kronikës nuk mungojnë krimet kundër jetës, djegjet e automjeteve, ndërsa ka mbetur disi në hije situata me kanabisin. Ardan Hoxha rikthehet në Top Talk për të folur mbi këto çështje, fal eksperiencës së gjatë profesionale, por dhe informacionit burimor. Ai tashmë nuk është thjesht një gazetar, por është shndruar edhe një ekspert analizës së kriminalitetit në tërësi. Faleminderit zoti Hoxha që vjen përsëri në Top Talk. Faleminderit. Sikundër thash gjatë zhvillimeve dinamike të politikës, vëmendja shkoi si gjithmonë në politik, ajo e merr në fakt arenën, por ka ndodhur mjaft ngjarje kriminale që janë raportuar, por kanë mbetur në hije. Kemi një rritje të agresivitetit krimit në përgjithësi në këtë 6 mujor që lam pas? Në fakt është i vërtet konstatimi që tërheqja e vëmendjes dhe përqendrimi i vëmendjes mediatike të opinionit publik tek zhvillimet politike kanë mundësuar nga krau tjetër që të ketë zhvillime të rëndësishme në atë që njihet si bota e errët e krimit, e cila i shfrytëzon më së miri, sidomos në momente. Nëse do të hidhnim një sy, po të japim një element që është shumë kollaj verifikueshëm, shkrimet e medieve të huaja nga momenti kur në Shqipëri është acëruar kriza politike. Pra flasim nga shkurti e mbrapa. Do të shikoni që po thojmë mediat kryesore europiane i kanë kushtuar artikuj të gjatë, histori, reportazhe sidomos krimit të organizuar shqiptar. Pra flasim për atë nivel krimi që sot cilësohet si niveli më i lartë i krimit. Dhe çuditërisht Shqipëria është në fokusin e të gjitha këtyre medieve. Ndërsa brenda territorit ka ndodhur tjetër gjë. Brenda territorit vëmendja është pasur vazhdimisht tek zhvillime politike, tek kriza politike. Agjencitë e zbatimit ligjit për shkak të shumë elemente janë fokusuar nga objektivi kryesor dhe kanë bërë që ne të përqendrohemi zhvillime politike, protestat, përgjimet, vite përgjimet, por në fakt ajo që duhet jetë në fokusin e këtyre agjensive, për fat keq nuk ka qenë e mundur të realizohet. Do të kujtoj vetëm disa elemente. Prokuroria është në ethet e vetingut. Dhe prokurorët për momentin janë të demotivuar për të kryer hetime të tilla që kërkojnë profesionalizëm shumë të lartë, kërkojnë devotshmëri, kërkojnë insistim në hetim. Edhe guxim. Pavarësisht guxim. Nga ana tjetër policia e shtetit edhe ajo është në veting. Gjithsej kohe. Se është futur në policinë e vetingut, policia e shtetit ishte ngarkuar o me protestën e opozitës ose me mitingjet e kriminalit, të cilat kërkonin të njëjtë vëmendje dhe të njëjtën pjesëmarrje, sepse siç e kemi parë edhe mitingjet e kryeministrit shoqëroheshin me protesta me masa sigurie për kundër protestat, po. Dhe me kundër protesta. Pra, imagjinojeni që në një turn në Shqipëri janë në shërbim diku tek 5000 policë dhe kur në Tiranë raportohej që 1700 policë do të jenë vetëm për të ndjekur protestën, imagjinoni që çfarë ndodhte pjesën tjetër të territorit. Atë kapacitetet për të siguruar pjesën tjetër. Të gjithë elementë së bashku kanë bërë që të kemi zhvillime të rëndësishme në atë që ne quajmë. Po si shpjegohet që policia raporton uljet e kriminalitetit në statistika, sidomos për vrasjet? Që po të jap një element, unë nuk i besoj në tërësi dhe nuk referohem statistikave zyrtare për shumë arsye. Kam statistikat e mija që mundohet në ti aty të shënoj të ledzosh realitetin, të referojmë ngjarjeve të cilat kanë një mesazh, kanë një domethënie mbrapa. Le ta lexojmë kështu atëherë. Pra, tek statistikat quhet ngjarja e Selenicës së vitit kaluar, nëse kujton, me 8 vrar. Pra, dhe atë vit u ankua dhe kryeministri tha ja nga prishën statistikën. Ndërkohë në Vlorë, Vlora ishte qyteti me ngjarjet ose me atentatet mafioze më të mëdha në vitin e kaluar. Ndodhën 9 atentate mafioze, asnjë i zbuluar. Pra, unë flas për këtë lloj statistike, për ngjarjet e këtij niveli, që janë ngjarje, nuk janë krime ordinere që ndodhin aty dhe autori në mos vret veten dorëzohet polici. Jo, këto janë ngjarje që ndikojnë në opinionin publik, në rendin e sigurisë, në perceptimin. Pra të mirë menduara, të mirë organizuara, që në fund fare janë vetë pazbulueshme. Sigurisht to janë ngjarjet e mëdha dhe prandaj quajta domethënë zhvillime që kanë ndodhur në botën e krimit. Kam vënë re që nga fillimi i vitit kaluar, pra nga 2018 dhe këtej, ka patur ndryshime të rëndësishme në drejtimin e disa prej grupeve më të mëdha kriminale në Shqipëri.
E veçanta aktualisht është bërë sepse këto grupe kanë një aktivitet shumë të madh jashtë vendit dhe tashmë është bërë e detyrueshme për policinë e shtetit që për të patur sukses duhet të ketë një bashkëpunim edhe me vendin ku. Vendet... Pra, ne kemi grupe kriminale që në Shqipëri kanë origjinën e tyre, në Shqipëri kanë territorin ku rekrutojnë elementët e rinj të grupeve kriminale, por paratë ata i sjellin, i sigurojnë tjetër kund. Dhe kjo ka bërë që ne, sidomos gjatë 6 muajve të fundit, kemi patur ngjarje që ndodhin në Vlorë, por ndodhin dhe në Belgjikë. Ndodhin në Vlorë, pra, shikoni paralele midis këtyre ngjarjeve? Sigurisht, ndodhin në Vlorë, por ndodhin edhe në Holland. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që të njëjtat grupe që po luftojnë në Vlorë, po luftojnë edhe në vendet e ulta, sigurisht për territor, për dominim, dhe prandaj këto prandaj është bërë shumë e vështirë që tashmë ti zbulosh i vetëm edhe nëse do të ishin domthon faktorët e duhur për agjencitë tona të luftonin këtë lloj kriminaliteti, ato sot nuk i kanë mundësitë reale të vetme ta përballojnë këtë lloj betaje. Në fakt ju folët për Vlorën, por problematik në takimet tona që kemi patur periodikisht në Top Talk ka qenë Durrësi, ka qenë Elbasani, ka qenë Shkodra për kriminalitet të ashpër, agresiv, me humbje të jetës njerëzve. Si është situata aktualisht që flasim në këto qytete, si pas informacionit që ti ke? Jo më kotë, e përmënda edhe pak më parë, thashë që nga viti kaluar. Që nga viti kaluar pam një ekspozim të madh të grupeve kriminale në qytete kryesore të Shqipërisë. Pra patëm vraset e një pasnishme në Shkodër, patëm zinxhirin e atentateve në Elbasan, djegjet e makinave, rrëmbimet e personave, po ashtu në Elbasan, patëm një seri ngjarjesh në Lushnjë, patëm një seri rrëmbimesh, zhdukjesh, kufomash në Vlorë, atentate i vazhdojnë. Pra, pak a shumë, viti kaluar u shoqërua me Shkodër, Elbasan, Lushnjë, Vlorë. Këtë vit e zgjeroi edhe pak më shumë, është futur dhe Durrësi. Ngjarja që ndodhi, e fundit që ndodhi në Durrës, kujtojmë atentati që i dështuar ndaj tre personave në Durrës, për fat keq është një ogur paralajmërues, po sigurisht paralajmërues, dhe dëshmon që situata po del jashtë kontrollit edhe në Durrës. Duhet kemi parasysh grupet kriminale, ato që janë grupe të strukturuara, grupe të cilat kanë një histori të tyre në dekadën e fundit, përpiqen që të mos ekspozohen. Pra përpiqen që të mos kenë viktima. Atentatet dhe viktimat janë ekspozim për ta, janë tërheqjeve e vëmendjes së agjencisë së zbatimit të ligjit. Fakti që kur fillojnë përplasjet dhe fillojnë atentatet, do thotë që marrveshja mes tyre është prishur. Dhe në rastin konkret, Durrësi dhe Tirana, përfshirë këtu dhe Fieri, ishin tre qytetet në Shqipëri. Po Fieri nuk ka raste raportime për ngjarje të rënda, si shpjegohet? As mos prit të ketë. Por çdo ngarkesë e madhe me kokainë që ka destinacion në Shqipëri, bazën e kanë Fier. Pra, pavarësisht se zhurma bëhet në qytetet e tjera, ju thoni që Fieri është pikë kryesore e trafikut të kokainës, e drogës fortë, ëh? Fieri ka, si them, marrëveshjen më të çuditshme në Shqipëri të botës krimit. Po si shpjegohet kjo paqe, po themi, e botës krimit? Paqe është sepse aty nuk e shohim ne, nuk e raportojnë mediat. Ti dëgjon lajme që një kufom u gjet në pyllin e Semanit dhe nuk ka vim ai informacion. Ti dëgjon për ngjarje që mbyllen aty për aty. Pra, në Fier kujdesen shumë që të mos ekspozohen përballë medias dhe përballë vëmendjes publikut. Por te kjo që të përmenda, këto tre qytete, Fieri, Tirana dhe Durrësi, ishin kalat e fundit në të cilat po funksiononte marrëveshja. Dhe në marrëveshje duhet kemi parasysh hyn edhe segmentet sektorat të agjencive zbatimit të ligjit. Përfshirë polici, prokurori, shik. Si të implikuara? Brenda marrëveshjes. Pra, ti nuk më shqetëson dhe unë nuk të shqetësoj. Por në momentin që ndodhin ndarje, marrëveshje mos veprimi quhet. Sigurisht. Mos vepro pra, që nëse ti nuk më shqetëson dhe unë nuk më shqetësoj. Çfarë do thot? Po kjo është falimenti i shtetit në një faliment. Kuptim. Tani në krim organizuar i njeh këto situata, kemi parasysh Italinë në fqinje, se çfarë situata është ka patur, do të kujtoj Serbinë, nëse kujton vitin e kaluar pa ta bërë një shkrim në Korrik, por u vra një avokat shumë i njohur në Beograd, një luftë mes dy grupeve më të fuqishme në Serbi, po që janë me origjinë nga i fshati i Kotorrit në Malin e Zi, pra duke pak së çuditshëm. Dhe edhe aty pak a shumë të njëjtën gjë pra lëmërova atëherë, që ne jemi shumë afër kësaj situate që po ndodh në Serbi, sepse nuk po e kufizonin dot, pra nuk po arrinin grupet kriminale i marrëveshje,
Agjencitë e zbatimit ligjit nuk pa arrinin do ta parandalonin të situatë dhe shkoi puna derisa u vra avokati më i njohur në Beograd. Mos harroni, mbas saj në Shqipërinë e patëm dhe vrasje avokatësh. Nuk ka ndodhur kjo në Shqipëri. Pra, kur fillojnë të vriten, kur viktimat kanë cilësi specifike, do të thotë që poshtë ka lëvizur diçka e madhe. Pra, thash, përveç ndryshimit të disa grupeve, pra bosve të disa grupeve kriminale, përveç se daljes së disa grupeve të reja, të cilat janë shumë agresive, grupet të reja e kanë territorin e zënë dhe ato duhet luftojnë për ta kapur këtë territor, dhe ato janë të detyruar të ekspozojnë dhe të shkaktojnë viktima. Ju folët për një marveshje ose për një pjesmarje me mos veprim të strukturave lizbatuese në këto marveshje të botës kriminale. A është në fakt e zonja ose këto agjensit lizbatuese, nëse duan të avendosin nën kontrol situatën, a munden apo ja e kanë të pa mundur me këtë loj realitetit të krimi që kemi? Që gjeni që janë e kanë jashtëzakonisht vështirë që ta arrinë. Sidomos për të goditur këtë natyrë krimi. Pra ne sot po kërkojmë stabilitet në dhe rend dhe qetësi në rrugë. Pra minimalisht, pra në qytete. Rendin publik pra. Ajo që gjë e dukshme, kjo gjë e padukshme, pra kjo që shkakton ato atentatet që ne ngelemi bum, papritur marrin vesh u goditën 3 persona. Shiko, shikoni ngjarjet, po marr vetëm një shembull që është i freskët. Shikoni ngjarjet në Elbasan. Kini nga 3 nga 4 të vrarë pa autor. Si është e mundur? Elbasani është një qytet që dihet sa hyri dhe dalje ka. Është një qytet që dihet pak a shumë kush grupe kriminale veprojnë aty. Cili është aktiviteti i tyre? Mirë, po është vetëm njëri nga grupet kriminale veprojnë në Elbasan, kanë historikun e vet në dy dekadat e fundit 4 punonjës policie të vrarë, përveç për plasjes direkte me forcat operacionale. Pra, kur arrinë të tilla për masa, është shumë e vështirë për policinë e thjeshtë, atë që ne shohim te protesta në rreshtin e parë, që të përballet pikërisht me grupe kriminale që kanë buxhet, miliona eurosh që kanë mjete, e keni parë çfarë armatime që janë gapur së fundi. Keni parë mjetet që ata përdorin. Në atentatin e Durrësit ishin 3 autorët, mjeti kushtonte, ishin 2 qicat që godinë në distancë fare afërt. Pra, ai lloj atentati ka një kosto. Ka një kosto të cilën nuk e përballon dot kushdo. Pra, ato këto lloj atentatës që kanë kosto mbi 50.000, 60.000 apo 100.000 euro, do të thotë që kemi të bëjmë me grupe kriminale që kanë të ardhur shumë të mëdha. A duhet ndryshoj strategjia në raport me këtë lloj sofistikimi të krimit të organizuar? Ka patur përpjekje. Ka patur përpjekje. Po, ka patur përpjekje. Janë bërë disa bashkëpunime me partnerët. Nëse keni parë, edhe prandaj në Shqipëri tashmë ne kemi disa agjenci të huaj, të cilët janë prezente brenda territorit shqiptar. E njohin ato realitetin? Sigurisht, ata prandaj e kanë shtuar prezencën e tyre në Shqipëri, sepse njohin realitetin. Ata duan ta njohin realitetin këtu, sa ti e njohin shumë mirë. Ata sot kanë ardhur për të parë në Shqipëri se çfarë mund të parandalojnë. Por dua të kujtoj edhe padyshim që ka patur raste pozitive, pra operacioni në ndryshimin e drejtorit në Shkodër, mos atentatit të vitit kaluar të vëllezër Bilali. Vajta drejtorit të ri dhe sulmit që dhe operacionet që bën atje, dëshmuan që kundër veprimit po themi të policisë. Ne nuk kemi vrasje në Shkodër këto, po kjo nuk do të thotë që nuk do të kemi. Pra aktualisht të dy grupeve u është bërë e pamundur që ata të dalin lirisht nëpër qytet. Por nuk është bërë e mundur që të kapen të gjithë pjesëtarët e tyre dhe të vijnë para drejtësisë. E njëjta gjë ndodhi në Elbasan në 14 qershor. U kap disa nga eksponentët më të njohur, mes tyre edhe emra të cilët i kanë shpëtuar disa herë drejtësisë. Pra nga u godit grupi Çapja, ndërkohë janë bërë përpjekje për të goditur grupe të tjera që veprojnë sepse pati ngjarje dhe mbas aty aksioni atje. Pra tentativa ka patur, por që të kesh sukses në këto nivele të krimit, së pari duhet të kesh një bashkëpunim shumë të mirë me prokurorinë, sepse ti duhet dokumentosh aktivitetin e tyre. Që për momentin besoj se çalon për shkak të vettingut. Po them vetëm rastet e fundit. Un kam kontaktuar me prokurorin të krimit të rënda dhe unë kam kontaktuar prokurorin në ditën e hënë dhe ditën mas 3 ditësh ai është shkarkuar nga detyra. Imagjinoni se çfarë ndodh me dosjet të këtyre organizatave kriminale që i kanë prokuror till. Prokurori i ri që vjen mbrapa, i duhet një kohë gjatë që ai të hyjë një herë me dosjen, por më pastaj të bëj llogaritë që ai ka mundësi të përballet me një organizatë till apo jo. Ju flisni për miliona euro që disponojnë në kapacitetet e tyre financiare këto grupe kriminale dhe natyrisht që një nga burimet që vijnë këto kapacitete financiare është trafiku i lëndëve narkotike. Në fakt, Shqipëria është shquar të paktën nga shkrimet që ju përmendët pak më parë në media ndërkombëtare për trafikun e hashashit ose kanabis sativa, siç njihet ndryshe.
Si është situata me kanabisin aktualisht që flasim? Juve jeni njëri që i prekni realitetet me dorës e në sy. Kemi qenë për shumë kohë, për gati 2 dekada, kemi qenë vend origjine, dhe jo thjesht vend origjine, për deri sa shkuam në top list. Ishim vendi kryesor, se mos brenda Bashkimit Evropian, që prodhonim kanabis për tregun e Bashkimit Evropian. Ishim referenca, për? Sigurisht. Dhe, pra, hyjmë po konkuronim dënjësisht, më thojnë sa. Ose regulatori çmimit, nëse mund ta themi kështu. Po konkuronim me Marokun. Me mundësitë më dhaj që kishtë Marokun, ne u bëm të rëndësishmë të trej. Por, ne në ndryshimet e fundit, me presionin që u bëm pas 2016-ës, me lëvizit e fundit u pa u vrejt që në qovë se Agjensitë e Zbatimit Ligjit nuk bashkëpunojnë me botën e krimit, sepse Shqipëri nuk u kryua kota e situatë. Kryua sepse u dha një leje legale, shtetërore. U lejua, pa u bëja situatë. Momentin që shteti u tërhoq nga kjo lloj marrëveshje... Se tani kjo leja legale, shtetërore, është qikë kështu si me në kuptim. Çfarë ke parasysh kur thua leje legale shtetërore? Pra, leje legale... Shteti ishte dakord që kjo të zhvilloj dhe nga kush? Sigurisht, kur unë jam trafikanti dhe marrë një si përfaqet a zëmë... Deri në që nivel në shkon kjo historia? 5 hektar... Opozita thot shkon deri te kryeministri. 5 hektar, unë nuk e di, edhe unë ati mendimi jam puna si do të aprovojmë. Ajo që ndodhë në 2016 nuk është bërë nga ta poshtë. Kjo është kategorike. Nuk mundet një shef komisariati të lejoj të mbilen sasi të pafunde, nuk i mbulon ndodhë. Ne kemi monitorim nga ajri, italianët janë këtu gjithë kohës. Kështu që në këto kushte... Kanë qenë ata të implikuar për të mbyllur syt në këtë lloj realiteti? Sigurisht, mendoj që 2016 do dhe pak 2016, që të ftohen të gjithë gjakrat dhe ne të plasim me gjakëtosi saktësisht se çfarë ka ndodhur, por nuk mund të japim... Shikon, po jemi në këtë moment. Pra, jemi në mesin e muajit korrik. Korriku dhe gushti janë muajt e pikut për ujitje dhe vaditje të kultivusit e kanabis. Kujtoni që në 2016-ën, çdo ditë ne kishim pamjet operacioneve policore që korrin pa fund. Pra dhe në 2016-ën u korr parafërsisht 40-50% e sasisë mbjell. Sepse aq shumë ishte mbjell. Pra, po mos korrte policia, çmimi do shkonte si domatje. Dhe fakti që kjo gjë ndodhi atko, dhe fakti që nuk ndodhi në vitin pasardhës, dëshmonte që kjo është një gjë që e ka në dorë strukturat e shtetit, kontrollin territorial. Por ky vit pati një fenomen tjetër. Pra, ndryshe nga viti i kaluar. Në rast se viti i kaluar u kap sasia, pra u gjithë sasia më e vogël e kultivuar në territor, gjatë 2 dekadave të fundit, këtë vit për shkak edhe të shpërqendrimit vëmendjes policisë, ka patur element prapë që janë shfaqur të kultivimit. Kemi zona të Shqipërisë. Ka zona realisht aktualisht? Ka zona sepse ata janë... Në jug, veri, ku... Edhe në jug, kam gjetur, edhe në veri, për të them, edhe policia vetë ka zgjesuar ditët e fundit. Ka zgjesuar në jug, në Tepelen, në një zonë këtu në periferi afër Tiranës. Unë kam pak nga to që kam parë, kam konstatuar në zona që kanë në qarkun e Dibrës, në qarkun e Shkodrës, sigurisht... Është përhapje masive, apo sporadike ajo që ti ke vretur? Nuk është masive, por është do thotë që ata që janë marrë me këta aktivitet, nuk din bëjnë gjithë tjetër. Këta aktivitet do merë. Problemi është që kultivimi, përhapje e kultivimi, ose rritja e sasisë të kultivimi, ndodhë për shkak të shpërqendrimit policisë, sepse po merret me detyra tjera. Pra, në moment që ti e ulë vigjilencën, ata me njëherë shkojnë të një aktivitet kriminal. E veçantë të vitë është fakti që nuk është kultivim me atë që më në qëtër pak më parë, me leje, apo me mbyllje sysh nga agjensitë e zbatimit. Por është tentativ veprimi me rezikun e vetë personal, ose të grupeve që ekonomojnë. Por e këtë gjë e bëjmë fshehurazi këtë radhë, fshehurazi policisë. Doja t'ju pyes edhe për shumë gjëra tjera, por nuk më mbetet shumë kohë, por doja t'ju pyes në këtë fund të top-tokut për ditën e sot me, a ke mundur të mësosh ndonjëherë nga informacionet që ke artan, sa është vlera e parave të pista nga kjo botë kriminale që injektohet në Shqipëri, ose që futet në Shqipëri? Ne nuk kemi të dhëna zyrtare në Shqipëri, por po i referojmë raporteve që bëjnë kryesisht agjensitë e huaja që monitorojnë Shqipëri. Dhe si masurën në Shqipëri, kjo sasi paraje shkon diku tek 23-30% të gjithë vlerës totale të aktiviteteve kriminale që prodhohen, që gjenerohet në Shqipëri. Pra, kjo shifër nga 23 deri në 30, si mas tyre, shiko, ka shumë aktivitete, biznese, mjete luksoze, të cilat nuk përputhen me atë që ne shojmë, pra, ndryshe që ajo që shojmë, ndryshe që ajo që raportohet. Po të shikosh, nga burojnë gjithë të të ardhur, nga vinë të të ardhur. Kur këtë bësh me njërë që pa pritë mazit ti shikon në një aktivitet gjigant,
i cili nuk ka filluar akoma. Nuk përputhet me realitetin e personit. Absolutisht. Dhe të gjitha këto janë ose me historikun e tij, thonë. Po them, aktiviteti më interesant, të quhet më interesant po ashtu thojse, por për mua duhet të jetë në vëmendjen sidomos të agjencive tona zbatimi ligjit dhe të prokurorisë, është dhënia e fajdeve që është përhapur në masë dhe vendosja e gjobave më. Grupe kriminali që merren me trafikon kokainë sigurojnë sasi të mëdha kesh, të cilat nuk din ku t'i çojnë, se s'mund t'i çojnë në bankë. Dhe i investojnë dhe, si dhënie me fajde. Prandaj ka shumë fajde të përhapura në territor. Dhe fajde që jepen nga organizata kriminale drejt bizneseve që kanë vështirësi financiare. Dhe pastaj këto kthehen në krime ndaj kundër personit sepse pamundësia e shlyerjeve në këtë formë ata legalizojnë parat, por nga ana tjetër ata bëhen litar në fytyn e biznesit sepse bën pronar, ata marrin u marrin asetet e këtyre bizneseve, i marrin të gjitha ato kompani. Dhe ky është bërë një problem shumë i madh dhe vazhdohet të heshtet. Rasti i Shkodrës dëshmoi fare qartë se çfarë ndodhte, por ky është një nga problemet më vëlla dhe besoj kjo është natyra kriminale që do të haset më tepër në krimi sa ardhmës po themi. Gjatë vit është aktualisht po ndodh, por do të haset për shkak të raportimeve që do vinë si nga policia ashtu nga prokuroria. Nuk mund të lejohet më që parat që vinë kesh nga trafiku i kokainës ku vinë sasi të mëdha të lejohet që ato të gjenerohen në këtë formë dhe të legalizohen kaq të hapësi, sepse mbajnë pengë ekonominë shqiptare. Faleminderit Artan Hoxha, kaq ishte Top Talk për ditën e sotme, me siguri do të takohemi sërish shumë shpejt pas pushimeve të sezonit veror. Shtatori vjen shpejt dhe do të kemi të tjera raportime, takime me Artan Hoxhën, por edhe me miq të tjerë të gazetarisë Kronikës. Faleminderit juve që na ndoqët, ky ishte Top Talk për ditën e sotme, qëndroni me Top Channel, bashkë mirupafshim.